Ky është Mariglen Memaj nga Vlora, i cili prej 13 vitesh vuan nga një sëmundje rënë në veshka. Shoqëruar nga ëma, vjen shpesh në Tiranë për të kryer procesin e hemodializës dhe kontrole që ka të nevojshme. 12.000 lekë që merr nga kempi janë të ardhurat e vetme me të cilat përballon jetesën. Ardhja në Tiranë është një sfidë më vete për Mariglenin dhe nënën e tij, pasi ushtohen kostot, siç janë transporti apo shërbimet shtesë që duhet të marr. Kam 13 vjet me hemodializ, me dhe lekë marr un pagoj makinë, pagoj marr ilaçet. Janë të shtetë, shumë të shtetë, bilet për ne, edhe ilatet. Se vizomos, ne ilatet të janë, shumë janë të skazuarë, se janë në regullë. E ome Mariglen i tregon se e ka rritur me sakrificash pasi u braktis nga i shoqi, ndërsa për i 13 vite që i biri trajtojt me hemodializ, është shoqëruesja e përhershme e ti. Së mundja djalit i ka rënduar shumë gjendjen ekonomike, të ardhurat janë krejtësisht të papërfilçme, kundrejt shpenzimeve të shumta. 120.000 lekë që merë djali nuk i dalin për vete, nga to, i lasë që rrugën, veshë, i lari, gjitha, nga to. Ka që bëndhe 600.000 lekë një i lasë, po marim ato më të leta, se s'kemi të marim. Në kushte të dështira shumë dhe në shpi, ekonomike, s'kemi asë edhe një gjatë. Transplanti veshkës është i vetme shpëtim për Mariglenin, teksa tregojnë se nuk e përballojnë dot koston për një ndërhyrje të tillë. Ai dhe ëma bëjnë apel për ndihmë qytetarëve dhe instancave shtetërore. Sikur ti bënë një transplant djalit, aq më mirë se unë këtë kam. Për veshkat, mase ndihmonte shteti. Dhe kërkojmë ndihmë nga kryeministri, më për më tepër kërkojmë ndihmë për transplantin veshkës.